Zoti i Ministrë, gjatë tre videve të fundit kemi pasur ndryshime në ligjet për mjedisin, kemi pasur uh, moratoriume, kemi pasur zhvillime të rëndësishme uh, në disa aspekte të mjedisit. Qëfar ka ndodur më nërë për mbredur gjatë tyre tre videve? Unë do shia të rëndësishme në fakt disa ligjet tjera të cilat janë njësuar me do të bashkimit e Europian, moratoriumet nuk është që kanë qënë ligje apo orientim apo detyrim kë që buron nga nga ligjet të cilat janë sot aktuale në në Bashkimin Evropian, ato erdhën si domosdoshmëri. Unë do nënvizoja shumë reformën administrative që bëri kjo ministri, pra me krijimin e tre institucion e shumë të rëndësishme, si Agjësia Komtare e Midisit, si Spitrati Shtetërori e Midisit dhe Agjësia Komtare e Zonave të Mbrojtërë. Në terma praktik, si, është, si janë këthyre këto masa në përmjësim të, të mjetisit për qytetarët? Në fakt, medisi është një një fushë e cila nuk të bënd të mundur të shosh rezultatin brënda një muaj. Në shumë o flasin praktikisht për cilësin e ujit, për cilësin e ajrit? Të gjitha janë shumët përmisuara, po të kujtoni dhe shpesh besoj dhe ju kujtoni në në të torë të 2000 e por dhe në pranverë të 2015, ës ne nisim një aksion shumë dhjërë që për pasimin aksjeve rrugore ku ishë në, në në fusha më depozita më vetjes, ku ishë në, në pikat kufitare, hyrësa apo dalëse në, në teritorin shqiptarë. Dhe, sigurisht disiplinimi i njësër vënd depozitime shtjera në, gjith, në gjithë vëndin. Janë disiplinuar dhe këtu nuk duatë të them, janë investimet bëra vetëm nga kjo qeveri, shumë investime ishin në, në prak të përfundime dhe për, përfunduar a impjante trajtimi të ujrave, uh, që ka do thotë disa qytete shqiptare sot që i rasti i Durësit, i Sarandës, i Vlorës, kanë tashmë impjant të tyre traktimit ureve, është një ndotje uh, sigurisht shumë më e vogën. Ajo që ne kemi patur dhe kemi problem, janë kryesisht deltat e lumeve, ku kryesisht kjo ishmit, i cili përshkon disa fshatra nga Tirana dhe sa përfundon në ishëm, në, në grygderdi, ka dhe zona tjera, deltat, në një situatë rradi jo shumë të kanëshme. Uh, sigurisht të, të ndalim pak këtu, kjo nuk është situatë uh, me rënd, do të thoje si disa tjera Europiane. Ne shpesh gjërat i bëjmë vetë shumë të rënda, ne kërkojmë bëjmë lajmë, dhe ajo që më ka ardhë shpesh keq ardhe nga kuretarë bashkije, është një ritual në punën e ti, qdo kushë kërkojmë të a bëjmë në më mënyrët përvitshme. So, si që ndodhë shpesh uh, të majmë disa lajme që ndoshta shpesh janë të rëndomë ta në drejtorinë e policisë, që ndodhë në ditën për arse, apo në moment që vijem pram vera, të themi disa fjallë të këshia për, për ujrat, apo për midisin në, në vëndin, në vëndin e, këtë, e gjdo kujtë që bënë të artikull apo diskuton. Unë nuk jam për gjërat fëshie, po jam pjegjerat gjërat të rasmetohen. Dhe ndryshimet në Shqipëri janë me të vërtet shumë radikale. Ministria ka publikuar regullisht të dhënat mbi, mbi, mbi e curim e normave të ndotjes, mbi, mbi zonat më problematike. Si ke një gjithë të zonat dhe si janë aktualisht? Ne kemi bërë në tre vitet e fundit, kemi bërë monitorimin e ujrave bregdetar në mbi 7-10 pika. Kemi qënë të fokusuar për të qënë të sinqert me vete dhe të vërtetë, kemi monitoruar ato pikat cilat ne konsiderojmë më hot spot të thoja, ëh, që janë deltat. Dhe Shqipëria është e ndërtuar aty ka 6 zhvillim deri te nda. Siç dhe se sova ndotja nuk vjen pra vetëm nga territori shqiptar shpesh, vjen edhe nga nga fqinjtë tan. Dhe kemi bërë dhe zona tradicionale ku janë të ndërtuara urbane dhe zona turistike. Dhe këtë kemi kërkuar ndryshe nga shumë vende tjera, qofshin këto dhe, dhe në jashtësin e europianëve mjedisit raportojnë apo detyrë detyrim ligjor e ka e kanë vendet europiane. Është vetëm Shqipëria dhe Zvicra të cilat nuk janë anëtare të Bashkimit Europian, gjithsesi bëjmë një raportim periodik për cilësinë e ujrave dhe të ajrit. Dhe e rëndësishme është ne tashmë jemi një vend që jemi futur në gar apo në atë listën e vlerësimit bëhet dhe për Shqipërinë. Është të themi nëse ekipi kontar i futbolit shqiptar merte pjesë në eliminatore, po kur nuk hyri në garë, ne tashmë jemi në garë, jemi në Europian, do të thotë që ne vresoemi nga vëndet Europiane dhe konkurojmë me ta, qoftë në sesin e uj, qoftë ajrit, apo të elementve të erë që ka të bëndë me medisin. Jemi në Prag sezoni turistik. Ka Ministria masa konkrete në të drejtim Absolutisht kjo ndje, unë, unë besoj dhe vjeti ishte undje në ndryshimi, ishte i ndjeshëm, kjo vidot i të akoma më e mirë. Në dite ka eksistuar një klishe, sidomos njësa zona, dursi, zonat dhe një populluara me plajshist, kanë qenë problematike përse i përket cilësis. Zona e Dursit kuptohemi duke përfshirë komunë në Rashbullë që ka qënë, e cila administronte nga plepat dhe në Golem ishte një komunë, vetë go, Golemi një komunë, por Dhe në këto zona që po flasim, pra në këto zona tashmët është transformuar në zona urbane, ka një, një numër të konsiderushëm në ndërtimesh, të gjitha janë të disiplinuara, qoftë në zonën e golemit, qoftë në zonën e shkomit kabajet të pepave, qoftë në vetë zonën e dursit, ku është një pjandi përpunimit të ujrave, duhet të them pra janë më bërë një sër investimesh, dhe nga në tjetër është të rritur dhe kontroli, pra... E, derdje në mënyrët papërgjeshme, si është ndonën e rëndonën para disa vitesh, ku nuk e këto linja, dhe aty ishte edhe vështësia, vetë qeveria nuk e ofronte do të ndërtimeva për qytetarëve shëbimin për të shkarkuar uret në, në një distenacion sektuar. Sot, këto investime janë fizikisht, dhe do të thotë dhe qytetarje ka për detyra për shdo subjekti që i ushtronë aktivitetë, të disiplinoj këtë ujra apo këto ndotje në, në vëndet seksuar. Shfarë thonë të orë, 7-10 pika monitorimi në raport me cilësin e ujrave para 2-3 vjetë? Janë shumë më të fitësore. Ne kemi kërkuar të tashojmë ndryshimin qoftë dhe në ato zona ku ne i konsiderojmë zona redivisht me ujë më të ndotur se sa i pjesëve tjera, por të gjitha zbash i gjithë bregjit të shqiptarë është me një cilësi dhe kualitet ujrë është me të vërtet i barabartë këmë me vëndet tjera të, të rajonit dhe të Europës, ndërsi. Por në pak për cilësi në ujrit të, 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 të kthejmit e një element tjetër që është cilësia ajrit? Cilësia ajrit është një nga problemet kjo anjësia komptare me disit bën në mënyrë periodike më, cilësin matë cilësin e ajit në disa qytete dhe kërësore Shqipëris, janë rrath 7 stacionin monitorimi, është një stacionin levisë që në cilin e kemi spostuar në gjithë teritorin shqiptar, ka qytete që janë dhe ajo që është kërësore në kemi fatmjësish një industri të rënd pak të zhvilluar, kjo nuk vjen pra fjesht e merit e qëtetave shqiptar, është vetë mungesa zhvillimit e industri të rëndë, e cila bënd që ajo jetë në disa qytete Shqipëris shumë, shumë i pasër. Ka problematika në disa zonët saktuar ku ka një densit të transportit rrugor, kërësish kjo ndodhë në, në Tiran, në orët saktuar atë ditës, ku qëndrimi në një kod saktuar të, të mjetëve bën dhe, apo gjëndja në një moment saktuar e disa cindra mira mjetëve në një din vënd, bën që të që qësia erit po thuaj se të kaldoj dhe dy fisht të raporteve të lejuara të bashkimit e Europian. Dhe për këto kërkohet një një bashkëpunim shumë i gjërë qoftë me, me pushtetin vendorë, pra për disiplinimin e, dhe qarkullimin e mjetëve. Kërkohet një pun shumë voluminoze nga Ministria Energetikës për kualitetin e, lëndës djekse, ku dhe në këtë rast janë bërë investime dhe mundësia e kontrolit kualitetit e lëndës djekse tashmë është më e madhe. Pra, kërkohet një veprim shumë palish dhe ne jemi të koordinuara me të gjitha ministrit cilat kanë impact direkt apo indirekt, pra lidhjen me e kam fush përgjësie, po gjithashtu dhe pushtet i vendor ka për përgjëshmërin e nevojshme për të disiplinuar dhe për të bërt mundur mos ndotjen e ajrit në... sepse ajri sigurisht një nga gjërat kërësore është djegja lëndës djekse, por nga nga tjetër është dhe, dhe kualitisasia e plurave. Dhe ne pikrish këtë e kemi padru redhe të lartë në këto zona të mundëruar në Tiran, në zonat veçen dhe atësaj ku janë dhe kryzimet kryesore, si që dhe dini, Tirana dy porta hyrë se ka kërësore, sigurisht është dhe kjo Elbasanit, por dy porta hyrë që vinë nga, nga vënd, qof nga Veriu, qof nga jugu i Shqipëris, dhe të vinë në një moment saktuar, një numëri saktuar mjetesh, bën, bën këtë që sasia e plurit dhe e e lëndës djekëse është e ati dhe cila jep një impakt negativ në, në ajerë. Zotiministrë nga një korriku hynë në fuqi normat e reja të ndotjes për automjetet përse u vendosën këto norma dhe dhe çfarë prisni e, të ndodh nga nga shtrëngimi i këtyre kushteve. Ne jemi vetëm i vend në, në rajon po dhe në Europë ku nuk kemi të, të cilësuar cilësinë e automjeteve që hyn në territorin shqiptar. Vetë Europa në në vitet e fundit ka bërë një klasifikim të mjeteve duke klasifikuar nga Euro 1 deri në Euro 6 duhet të jetë e fundit. Dhe ne do të fillojmë bëjmë i pjesë, sepse nuk është vetëm përstatja në licitacion, është shumë e rëndësishëm dhe implementimi. Kjo nuk përbën alarm, këtu bëhet fjalë pra për Euro 3, ku janë makina me një djatësi mbi 10 vjeqare, të cilat do t'i nështrojnë një, do thoja, një trajtimit, mundet kënë të vendosin një katalizator, apo të bëjnë investimit e nevojshme, për të mos kryuar pra këtë ndotje jashtë normave. Të shkojmë pra në nivellet bëra barta me një mjetë i cili... Ishte e dëmëzot në, në, në marja një vetëmi të tjilë? Do të kuptojmë një gjë. Ndoshta jemi vetëmi vënd në në rajon, apo në Europë, që të gjithë zbashku në binë 90% e shqiptarëve të bëmë pjesë e bashkimit Europian. Kuptojemi, janë një sërë sfidash që në presin nga momenti që në një njësim negociatët e bashkimit Europian. Të gjitha, qka kemi shkruar Uh, njësimi i shumë ligjeve, A, jo, dhe mund mendoj ndoj sfida shqiptarve dhe sfida qeverisë shqiptare fillon pikisht në të moment. Janë ligje që du, duhet të implementohen. Sot do marim një një aprovim, apo mos aprovim, nëse po ecim për para me njësimin e ligjeve. Implementimit tyre është një tjetër hap shumë i në rëndësishëm. Dhe vërtetësia, e sa që kemi të thënë, është një hapë pa që rëndësishëm. Në Pra rëndësishme është ne të jemi korrekt me veten dhe të jemi korrekt në raportimet tona që bëjmë në Komisionin Evropian. Këtë vit ka hyrë në fuqi moratoriumi i pyjeve. Përse doli domosdoshmëria e vendosjes së një moratoriumi të tillë dhe dhe çfarë prisni, çfarë efekte shprisni të jap? Moratoriumi i pyjeve në shkurt të këtij viti erdhi si domosdoshmëri pas disa analizave të bëra me specialistë të fushës. Shqipëria i ka patur pyjet një aset shumë të rëndësishëm ekonomik që prej viteve 1970 edhe në ditën e sotme. Sigur shka që një sektor i pa mirë ekonomizuar, me një zhvillim jo të qëndrushëm, një keqë përdorim, jo vetëm në sasi, për po dhe në cilësi, shka do të thotë, duke që një një malë pa zotë po e quaj, mund përdori dhe një dru shumë qësorë dhe kualitativë, mund përdori edhe për dhe për djegje. Dhe anasjeltas, nga panjuria, mund përdoj dhe për një për një diçka më, më të cilësore mund të përdorë një drum më pak të cilësore. Por ajo që ndodhi pikërisht nga ky mbi shfrytëzim i të eskajshëm, ndodhi që Shqipëria pikërisht në raportin e vjetëshëm, të 10 viteve të fundit të them, kishte 15% si përfaqet gjelbërt më pak, mbules gjelbërt më pak, pa i referuar viteve të më pashme, pa i referuar vetëm 10 viteve të fundit. Apo statistikat në zinin që ne shfrydzojmë uh, gjdo vit mbi 2 milion metra kub dru. Dhe nga anë tjetër, rigenerimi natural që ndonë të shqiptare, nuk i kalon 600 për 700 mi metra kub dru. Do të thotë, këtë disproporcion, diku do të kishte një përfundim. Njëra konsumate, ku Shqipërjetë do të ishte një nga vëndet më pak gjelë për ta. Që ka do të thotë, do të ndikote ndjeshëm në gjithë aspektet e jetës, të shëndetit, të ekonomisë edhe shumë tjera. Nga nga tjetët dhe që i kosë shumë e madhe, nga dëmën të të në ullësira. Ne jemi një vënd malor, një vënd bregdetar, ku dhe përmbytjet apo shpesh gjërat që ndodhin vinë nga erozionet. Shka do të thotë, nëse në nuk këtu është pasoja, shkaku është lartë. Nëse në nuk do të kemi kodrat malet shqiptare të, të veshuar me gjelbrim, cilat kryin një rol shumë të rëndësishëm për filtrimin e ujrave në nëtë oksor, për disiplinimin e tyre, po mërës mbritin e këtyre ujrave në një, një ko relativisht shumë shkurëtër në këto shtretër, Shqipëria është një vëndi bonifikuar kërësisht në vitet 1960. Qëka do të thot, ato janë prashikuar, ardhja e sasisë ujtë është e prashikuar në një nivel të sektuar, në disa mimetra met, kupë të sektuarë. Nëse kjo do zbres ka alertësit e maleve me një shpeci të skashme, do të thotë që në një moment së aktuar ne të kemi në këto, këto shtretër të bonifikuar një sasi dy apo tre fish më të madhe nga ajo që është për logaritur. Atëherë, minimalisht, do të ndodhë ajo që ka ndodhë që dhe jugu i Shqipëris ka fituar të përmbytet. Shtuar kësaj që dhe për vitet tëra, këj bonifikim ka patur nevoj dhe për mbajtje, për pastrime ka ndodhur që disa vite këto janë haruar. Ajo ka qënë një investim i dhuruar nga i sistem, i bërë nga i sistem, por që gjithës si ne ishim të dhuruar dhe duat armi mbanim në mënyrë periodike. Ndaj, kjo qeveri e tanishme ka kërkuar ta kthej vëmëndjën dhe në këtë, në këtë aspekt, në kulimin dhe, dhe vaditin. Janë dy aspekte shumë të nësikre për ekonomin e një vëndi. Qovë përmbytja shumë e dëmshme, po qovë dhe mos vaditja shumë e dëmshme për bujësinë. Ndaj, unë besoj që kemi marrë vendimin e dur dhe për këtë jam i bindur. Muajt par e parë janë me të vërtet një kontrol i teritorit në mënyrë të përkryrë. Dhe në fund fare është një një knajsi të afilosh ditën në mjesë dhe të thuash sot 5.000 metra kub dru më pak nuk për i pritën në këtyre maleve. Pse, po, po, po funksionon, po ndodhë, po moratorinë për aspektohet, i ka burimet ministria teknike dhe, dhe njërzore për ta zbatuar. Êshtë pa po funksionar në mënyrë të, të shkëllqyër, N ne krasë uh, Ministrisë Medisit i Spitoriatit, është angazhuar dhe Ministria Arendit dhe Ministria e, Mbrojtjes, janë task force e cila funksionon regullisht në gjitha akset kërësore, lëndë dhërësore është një druhe cila nuk mund të transportohet do të me thjesht dhe vete me kash, domine si e sielin kërësisht automjet e industria tjera me lartë, dhe ka qenë me të vërtet një pun shumë e lavdrushme dhe teritori është totalisht i kontroluar. Prej dy vjetës është në fuqi moratoriumi i gjuetis, gjithashtu vendosë zgjatja e ti për një periud 5 vjeqare, përse erdi këtë vendim? Kjo ka qenë një tem e diskutuar dy vite më parë, pikrisht në shkurt të këti viti s'ka doj dhe moratoriumi i vendosur dy vite më parë. Pati një situatë me të vërtet edhe në këtë rast ndryshuan ndryshoi me të vërtetë shumë situata e Fauno Seger. Unë besoj gjithë shqiptarët, nëse nuk e kanë patur mundësinë të jenë në zona shumë të larta, kanë qenë në në laguna të të, të bregdetit shqiptar, por edhe në disa liçen të rëndësishëm ku bën turistike, ku kemi parë që janë rikthyer shumë shpend e, dhe kafsh. Dhe dy janë gjërat, ose ta konsiderojmë masën e marë dy vitën e parë si një masë e cila u mërë e përshpejtuar dhe kohën që caktuam nuk ishte ajo e gjetura, u padhe në këtë rast të arsyshme, sigurisht dhe suksesin nga njerë të bën të ta qosh më tej këtë të, të sukses në njësur. Sot në teritorin shqiptar ka shumë shpend dhe ka shpend cilat nuk i rikëtheshin më, nuk e kishin më destinacionin shqiptar si vënd qëndrimi dhe tashmë shmë për i këthejnë në gjitha lagunat shqiptare, dhe shumë kafsh, cilat tashmë janë qoftë në zonën e pukës, qoftë në zonën e tropojës, qoftë në zonën e korqës, janë në këthyre shumë e shumë kafsh. E me gjitha dhe më rrëtë u më, rrë më uzjatën e përëzit për 5 vite tjera? U pa pikisht kjo arësyshme dhe shkon dhe paralisht me pyjet është shpia e shpende dhe e kafshve. Dhe sigurisht këto habitatit tyre dhe tjenë këto, këto pyje patëm nga opozita në komision e pikë ishë këtë qëndrim, që të shkot paralelisht me me pyet, pra të ishte po dhjetë vjeqarë dhe rastin fjal. Patëm edhe kontestime nga shokjatat ndryshme që kanë vërkuar gjithë një tim mirë kuptoj, shumë bre tyre janë njërez profesionistë, pasionantë, nuk e kanë pra mjetë jetese, por ndoshta, ndoshta mund këtë diku dhe dikush në zonat sela që e kanë patru mjetë jetese, por të kuptohemi kur merën në disa masa, nuk mund të bësh do të zjedhin e përkryer. Mund të kërkonim të ishim dhe selektiv në moratorium, po të kishim pa mundur kontrolin. Zotë i Minister, ju falenderë për kohën të uaj. Falenderit, falenderit dhe. Ja.